Për të regojnë ndodhit një mirësijes një djali të ri, taksist. Edhe nalët një grua dhe thot, a ka mundësi më që derin filan vendin? Thot po. E hypje e qaj, ajo kanë vend qendër islamike për da vetë. Kur e zbritja këtë asa kushton, vlera për afërsisht 3 euro. Thot bujrëm, thot nuk i marrë këto pare. Thot pse? Thot se kam nevoj për ma shumë diçka. Qka është ajo? Thot kam nevoj se nana më ka ndru jetë para 3 vjetëve. E une e kumba obligim vetit, njerëzit që i qojnë në gjami apo në këtë qendër islamike dhe njerëzit që i qojnë në spital nuk i marrë pare. Po këtë destinacion, këto dy relacione i baj veç për me knaq Allahun tem që Allahi me knaq apo mja ba gjennet vorin nanës tem para 3 vjetëve që ka vdek. Ajo gruja u mahnit edhe dur prej kerit, filloj me ba dua për ata, kur mërini u emocionu shumë, hini në salë dhe pi të regon kitë gjematit. Po thot, më ka ndodhë kjo ndodhi kështu. Thot, e kemi emanet thot me ba dua për qatë nënt, qatë idealit. Banën dua krejt, o Allah, banja vorin pi bavqeve të gjenetit, o Allah, falja. Një prej grave, prej muslimanëve aty tha, e kam edhe një propozim, a ka mundësi thot me qel një bunar? Në emrin e rahmetlikës, sadaka, vakëf, rrjedhse, që të shkom për shpirtin e saj. Dhe ja ka ba obligim, e mledhen pare, e banën vakëfin në emrin e saj, dhe ja ka ba obligim vetin në gjdo të rubim me ba dua për rahmetlikën. Me një mirësi një djali ri, që e ka ba për nanën e vetë, me 3 euro, e ka fitu bunarin vakëf të rrjedhse, dhe e ka fitu dua në 1000 njerëzve që bojnë dua për nanën e vetë. O vlajdashën, bën dua për print e tu. Si lumir me print e tu sa i ki gjallë. Për dhe masit vdesin, fal namaz, se namaz jati ban dobif prindit tanë vorin tanë, se thu, Rabbana gfirli, o ali walideje, o li l'mu'minine, jo me kumër hisana. O abdullah, o la të shriku bi sheja, o bil walidin ihsana. Ma dhaj Allah dhe mos i ban shirkë Allahut, dhe respekto prinderin tanë.